Vučićin e mbështetën gjithë krahët. Lobisi amerikan, djali i Trumpit erdhi për t'i dhënë suport Vučićit. Vučići nga ana tjetër siguroi edhe e rikonfirmoi mbështetjen e Rusisë pasi bëri një telefonat edhe me Putinin dhe i dha garanci dhe ai. Pra, ndërkohë ka lajme, në media ka ndalë që thot me kanë telefonu disa udhëheqës perëndimor. Kina Irani, po, me kanë telefonu disa udhëheqës perëndimor, që duket ata kanë këshilluar që ky do ta shohë politikisht problemin, thot. Dhe unë thot do ta shoh politikisht kur vetëm nëse vdes unë mund të shihet në atë këndvështrim, domethënë. Pra, do të thotë që edhe udhëheqës tjerë kanë komunikuar me Vučićin, pra, për ta konsideruar. Mua më vjen një diçka, domethënë që Bashkimi Evropian nuk ka bërë asnjë lloj deklarate që për lëvizjen studentore, as për mirë, as për keq. Domethënë është mund ta quaj një skandal se nuk u pati prononcim. Po sa është mbështetës Vučićin, pra. Sepse nuk janë sigur që shëndetimi do marrë lëvizja studentore. Atëherë, pas ka mbështetjen e Bashkimit Evropian. Kush janë grupet? Gjithë kjo del ka ajo që thash unë që këtu problemi është korrupsioni sistemik. Del ka ajo që thash unë, që ka ndërhyrje. Jo, ndërhyrje këta kanë ka ndërhyrje në një formë, ore, është ndërhyrje dhe kur... Në të hapur. Ore, ka ndërhyrje, një sekund, është ndërhyrje kur dhe nuk shef 350.000 veta në shesh. është ndërhyrje. Ata kur duan shofin edhe 3.000 veta, jo 350. Me një ndërhyrje nga agenturat, ose nga një shërbim nuk dalin 325.000 veta në shesh. Nuk u kuptove, nuk është thjesht për agenturat, po flasë ndërhyrje Europa ndërhyn për të mos inkurajuar studentët, duke bërë sikur nuk i shef studentët, dhe kjo është një ndërhyrje. Po pra po, në këtë rast po i shërben Vučićit, nuk po i ngrenë studentët. Po nuk thash që janë kundër Vučićit, mo. Në provo. Pra, ore ndërhyrja të thotë pro dhe kundra. Me sa duket kjo i ka po më shumë zemër studentët e Serbisë. Ose i ka në zemër. Bilardi ka disa që kërkon fjallë. Po, për të një të gjë, se tani vumë shumë... Pyetjen e fillove, a del me fort Serbia në këtë moment, apo me do? Mendoj që turbulencat e saj të brendshme janë evidente, mirë po në politikën e jashtme mendoj që ka, mund të thëmë, një stabilitet, dhe është, mund të thëmë, në disa momente është jashtëzakonisht efektive. Mendoj që edhe u përmendën atje plejada pas Miloševićit, Koštunica, Gjigjiqi dhe gjithë ta. Mendoj Gjigjiqi ka qenë më i rrezikshëm. Ajo mund të them që asnjë lider i tyre serb ndaj Kosovës nuk ka pas ndaj çështje pozitive. Por kjo është një temë tjetër. Mendoj që djali Trump Junior ka një rëndësi dhe është, mund të them, një shenjë jo e mirë për ne. Ai ka ardhur për qëllime, mund të them tani, transaksioneve të ndryshme të interesave ekonomike, hajde ta lëm kështu. Mirë, po pasi që është djali një presidenti, me siguri që është me interes për Serbinë. Serbia e ka vetëm një qëllim në politikën e saj, të thejë murin e zjarrt për te Atlantiku në shtëpinë e bardhë.